Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të flasim për një prej edebeve dhe rregullave më të shtorë të duas, e që është ngritja e duarve. Po gjatë duas është rregull dhe sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që mi ngrit duart te Allahu subhanahu wa taala. Edhe kjo është pohu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në hadithe të shumta. Madje disa prej dietarëve kanë thënë se hadithet që transmetohen në këtë temë janë mutawatire. Tonë janë hadithe të shumta që janë transmetuar. Madje Suyuti Allahu mëshiroft kur e komenton librin e Imam Nevovijut dhikreve, që është në shkencën e hadithit, si shembull për hadithet që janë mutawatire e sjell edhe këto. E thot faqad warada anhu sallallahu alaihi wasallam nahwu 100 hadithin fihi raf'u yadayhi fi du'a. Thot janë transmetuar pe pejgamberin për 100 hadithe ose për afërsisht 100 hadithe që tregojnë se ai ka ngrit durr gjatë duas. O ka jama'tuha fi juz'in. Thot edhe këto hadithe i kanë mbledhur në një libër. Lakinnaha fi qadaya mukhtalifatin. Fa kullu qadiyatin minha lam tatawatar. Mirë po këto hadithe flasin për raste ndryshme. Do të thonë në raste ndryshme i ka ngrit durr. Nuk mund të thonë që një hadith që flet për një rast vetëm është në rrugë mutawatir. Mirë, po në raste ndryshme janë transmetuar për afërsisht 100 hadithe. Thot wal qadru al mushtaraku fihi huwa ar-raf'u 'inda ad-du'a tawatara bi'tibari al-majmu'. Prandaj thot, nëse i marrim totalin e këtyre haditheve që flasin për ngritjen e duarve gjatë duas, atëherë themi që hadithi është mutawatir. Pra nga se secili prej këtyre haditheve flitet që pejgamberi sa gjatë duas i ka ngrit durr. Edhe Buhari Allahu mëshiroft në sahihin e tij e ka një kapitull që është kitabu da'wat, kapitulli rreth lutjeve. Edhe prej temave që i kanë përmend këtë kapitull është raf'ul aidi fi du'a, ngritja e durrve gjatë lutjes. Dhe ka sjell hadithe ndryshme në këtë kapitull ose në këtë temë. Prej tyre është hadithi e Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, i cili thotë da'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thumma rafa'a yadayhi wa ra'aytu bayada ibtayhi. E kam pa pejgamberin sa son kur është lut i ka ngrit durrt, saqë e kam pa edhe të bardhën e nën sqetullave të tij, pra ngjyrën e bardhë. Pashtu Ibn Umar radiyallahu anhu tregon thotë rafa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadayhi wa qala pejgamberi sa i ka ngrit durrt kur është lut. Edhe Enes radhiyallahu anhu transmeton gjashëm. Po rafa'a yadayhi hatta ra'aytu bayada ibtayhi. Pejgamberi ka ngrit durrt derisa e kam pa këtë bardhën, pjesën e bardhë në sqetull. Këto do të sjell Buhariu në sahihin e tij këto hadithe. E komentuesi i Sahih al-Buhari është Ibn Hajar Allahu mëshiroft në librin e tij në Fathul Bari tregon se vërtet janë transmetuar hadithe të shumta në këtë temë. Pastaj i përmend disa prej tyre. Thot, prej tyre janë hadithi e Abu Hurairës sallallahu alaihi wasallam, i cili tregon thot qadimat Tufail ibn Amr ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala inna dawsan asat fad'u Allah alayha. Thot Tufail ibn Amr radiyallahu anhu ditë erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra ka bëj hijret te pejgamberi në Medinë. Edhe ky ka qenë prej fisit Daws. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dërgu si thirrës te fisi i tina, atë të afërm të imi thirrën në Islam. Edhe kur është kthyer te pejgamberi ka thonë ata s'po mbindën, nuk po pranojnë Islamin. Prandaj lutë Allahun kundër tyre. Edhe do thotë sahabët kanë prisë që pejgamberi sa më lut kundër atij fisi. Thot fastaqbal al-qiblata wa rafa'a yadayhi. Atëherë pejgamberi thotë u drejtu ka kibla, edhe i ngriti dy duart e tij, fa qala Allahu mahdi dawsa. E tha Allahu zoje fisin Daws. Pra nuk u lut kundër tyre. Mirë po tha Allah u zoje ata. Allah subhanahu taala ka pranuar lutjen e tij nga se do thotë këto felu kthy prap të fisit tina edhe ka vazhduar me thirrje edhe në vitin ose ditën kur u shliru Khajberi është ardhur me 80 apo 90 familje të fisit Daws gjithë që e kanë pranuar Islamin. Pra pejgamberi ka lutur Allahu mahdi dawsan wa'ti bihim. Allah uzoje Dawsin, fisin Daws edhe silli tek kon, pra si muhajgjerët që bëjnë hijret apo silli në rrugën e besimtarëve. Pra këtu beshohen se pejgamberi ka ngrit durr gjatë kësaj lutje. Po ashtu Ibn Hajar e sjell hadithin tjetër që prapë ka të bëjë me Tufail ibn Amr
E këtë hadithet e transmeton Xhabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, i cili thotë që Tufeli kur ka bëu hijrat te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po është e njëjta ngjarje, thotë ka ardhur me disa prej pjesëtarëve të fisit të tij, të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E thotë nuk ka përshtat aty në klima e Medinës. Klima e Medinës, shumica prej sahabeve që kanë bërë hijrat në Medinë nuk ka përshtat edhe kanë pas probleme me shëndet. Po të njëri prej tyre që ka qenë bashkë me Tufelin, thotë ka marrë një shigjet të madhe ose disa shigjeta të mëdha dhe i ka kaput gishtat e tij. Edhe për shkak të gjakderës ka vdek. Atëherë Tufeli ka po në ndër, edhe ka po në një pamje shumë të mirë, shumë të bukur. Pra ka po në xhenet. Edhe ka pyet çfarë bani Allah me ty? Ka thonë, ma fali për shkak të hijretit që e kumbote pejgamberi. Pra ka myt veten, se i ka prej gishtat dhe ka vdek. Llogaritë si vetë vrasi. Mirë po, për shkak të hijretit e pejgamberit, Allah ja ka fal këtë mëkat. Mirë po thotë ky e ka po në ndër që pimlon durt. E ka pyet pse pimlon durt, se thotë më kanë thonë, pra ata që më kanë dërguar në xhenet, që ata që ja ke bë vetes, pra dëmen që ja ke bë vetes na nuk ka përmisojna. Pra si dënim. Kjo hadith ka, do të thonë, kuptime të shumta. Mirë po, pejgamberi sa mas kësaj, kur e ka po këtë arën, ka shkuar dhe ja ka tregu pejgamberi sa atëherë thotë faqala nabiu sallallahu alaihi wasallam Allahumma waliyadayhi faghfir wa rafa yadayhi. Sa ti ka ngrit durt, e ka thonë Allah falja edhe për dy durt e tij që i ka kaput, falja atë mëkat. O dihet që Allah subhanahu wa taala pranon duan për jashtë dhe ja ka falë, do thotë atij personit të dha gjuna që e ka bëu, që i ka shkurtuar durt e tij. Për këtyre haditheve që e sjell Ibn Hajar është hadithi Aishës radhiyallahu anha, që tregon thotë anha ra'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u rafi'an yadayhi wa yaqul Allahumma inni ana bashar. Allahumma innama ana bashar. Thotë Aisha radhiyallahu tregon thotë se e kanë pa pejgamberin duke ngrit durt. Po i ka ngrit durt edhe ka lutur Allahun, ka thonë Allahu unë jam vetëm një njeri. Prandaj thotë atë lutje që e kanë bërë kundër dikujt, ose zemrimin që e kanë pas ndaj dikujt, ose ofendimin që e kanë bërë dikujt, edhe pse këto kanë qenë rrose të ralla. Pejgamberi sa më thotë bëni ato pastrim. Pastrim për mëkatet dhe ngritjen në shkallë të xhenit. Ibn Hajar Allah më shoh pastaj vazhdon thotë wa min al-hadith as-sahiha fi dhalik, fi haditheve të sakta që janë transmetuar në këtë temë është edhe hadithi që transmeton autori pra Buhariu rahimahullahu Allah mëshiroft në librin që e ka për ngritjen e duarve. Edhe thot, pra sahabiu transmeton thot ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam rafi'an yadayhi yad'u li Uthman. E kam pa pejgamberin që i kishte ngrit durt edhe lutej për Uthmanin radhiyallahu anhu. Po ashtu në Muslimi transmeton për Abdurrahman ibn Samura për ngjarjen që ka të bëjë me eklipsin e diellit, kur pejgamberi ka dalë u fal, edhe ka lutur Allahun thotë fantahaytu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa rafi'un yadayhi yad'u. Shkova te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pashi kishte ngrit duart edhe lutej. Ngjajshëm transmeton edhe Aisha për këtë ngjarje, për ngjarjen e eklipsit e diellit, thotë thumma rafa'a yadayhi yad'u. Pastaj pejgamberi mas namazit për ngriti duart edhe lutej. Në një hadith tjetër që transmeton Aisha radhiyallahu anha, tregon se pejgamberi sa është lut për ata që janë të varrosur në Beqi, pra në varrezën e Medinës, thot farafa yadayhi thalatha marrat. E kam pa pejgamberin kur lut 3 herë i ngriti duart edhe lutej për banorët ose për të varrosurët që janë aty në varrezën e Beqis. Po ashtu Abu Huraira radhiyallahu anhu tregon, hadithi është i gjatë, e transmeton hadithin ku tregon se si pejgamberi ka çliruar Mekën, e mes tjera thot farafa yadayhi wa ja'ala yadhu. Pejgamberi ngriti duart edhe lutej. Në dy sahih transmetohet hadithi i Abu Humeidit në personin i cili ose ngjarjen që ka të bëjë me personin që është Ibn Lutjeve. Që Ibn Lutjeve pejgamberi e ka dërguar me mbledh zakatin. Edhe gjatë tubimit apo mbledhjes zakatit dikush i ka dhënë dhurat, i ka dhënë diçka më shumë si dhurat. Edhe kur u kthy, pejgamberi ka thonë, kjo është për zakatin që ma ka dhënë me tubu, kurse këtë dhuratën për maj për vetë. Atëherë pejgamberi është zemëruar shumë. Edhe ka thonë, pse
edhe u hyp në minber dhe ka marrë ligjërat. Ka thënë se është puna e disave që po thonë kjo më është dhënë dhurat me ta kanë mua kurse kjo është për juve. Tha sikur të kishte ndruaj në shtëpinë e babës ose nanës tij ai kish marrë këtë dhurat. Pastaj këto thot që e Muhamedi transmeton thot thumma rafa yadayhi hatta ra'aytu ufrata ibtayhi. Kur ka qenë në minber pe asam thot I ka ngrit durt derisa ja kanë pa këtë bardhësinë në shetullah. Yaqulu Allahumma hal balagt edhe tha Allah e përcjella dhe e kontova mesazhin. Po është hadithi Abdullah ibn Amrit radhiyallahu anhu I cili tregon thot anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhakara qawla Ibrahim wa Isa. Thot për asam një ditë përmend fjalën e Ibrahimit, pra lutjen që ka vënë Ibrahimi për ummetin e tij, edhe Isa alayhis salam. Pastaj thot rafa yadayhi wa qala Allahumma ummati. Për asam ngriti duart dhe thot Allah falë edhe ummetin tim. Pra u lut për ummetin e tij. Kurse Umeri radiallahu anhu transmeton thot kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha nazala alayhi al-wahyu yusma'u inda wajhihi kadawi an-nahl. Pasar që për jamësam të izbris të shpalja, thot ne dëgjonim të koka atina sikur ai zukama bletave, dëgjoj, po kur për jamësam I izbrit të shpalja. Fa anzala Allahu alayhi yawman thumma surri anhu. Thot një ditë kështu për jamësam thot izbrit të shpalja, pastaj masi ka leja gjendje, thot fastaqbala al-qiblata wa rafa'a yadayhi da'a. U kthye ka qibla, I ngriti duart edhe u lut. Usama bin Zaid radiallahu anhu tregon thot kuntu ridfa nabi sallallahu alaihi wasallam bi Arafat fa rafa yadayhi yad'u. Thot kam qenë I hipur në kafshën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Arafat në Hajj. Pra mbrapa atina në kafshë. Thot edhe pejgamberi sallallahu në Arafat pra duke qenë I hipur mbi kafshën e tij I kishte ngritur duar edhe lutej. Fa malat bihi naqatuhu fa saqata khitamuha. Thot edhe një herë kafsha ti pra devja thot u anua pak edhe ra poshtë freri I saj. Fatadawalahu bi yadihi wa huwa rafi'un al-yad al-ukhra. Pra nëse thot e mur atë litarin e ngriti afër vetes, thot edhe vazhdonte me moj dorën tjetër të ngritur. Duke ka qenë duke u lutë e ka marrë atë frerin edhe pastaj ka vazhdu prapë. Hadithin Qais ibn Sa'dit që transmetohet te Abu Davudi thot thumma rafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi wa yaqul Allahumma salawatuka wa rahmatuka ala ali Sa'd ibn Ubadah. Po për nëse është lut për familjen e Sa'd ibn Ubadës. Thot I ka ngrit durtë është lut ka thënë o Allah dërgoj salavat edhe mëshirën tënde për familjen e Sa'd ibn Ubadës. Në fund këtë këtyne Ibn Hajeri thot wal ahadithu fi dhalika kathira. Hadithet që transmetohen për këtë çështje janë të shumta. Pa Ibn Hajeri Allahu mëshiroft I ka përmbledh gati thuajse gjitha hadithet që flasin e që tregojnë se është prej rregullave duas që mi ngrit durët tona. Gjithashtu për haditheve të sakta që transmetohen është edhe hadithi që transmetohet te Tirmidhiu, Abu Davudi edhe në libra të tjerë për Salman al-Farisiut radiallahu anhu I cili tregon thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna rabbakum hayyun karim. Vërtet Zoti juaj është bujar edhe është I turpshëm. Yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Thot I vjen turp kur robi ngrit duart tek ai që ai t'ia kthej zbrazur. Po mos I përgjigjet lutjes tij. Po aq bujar është Allah subhanahu wa taala, sa që do t'i vjen turp kur te lut dhe ngrit duart me t'i kthy ato zbrazura, po pa marr përgjigje. Prandaj, pra hadithet që flasin në këtë kuptim që thamë edhe që tregojnë se për rregullave më të shore duas është ngritja e duarave te Allah subhanahu wa taala janë të shumta. Edhe këto hadithe që shepom gjitha po na tregojnë se kjo është prej shkaqeve që lutja dhe duaja jonë me marr përgjigje. Po mu pranu te Allah subhanahu wa taala. Nëse dëshiron që lutja jote do thot me qenë më e pranuar edhe me marr përgjigje më shumë prej Allah subhanahu wa taala atë ngriti duar ku të lutesh. Edhe suneti I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregon neve se ngritja e duarve bëhet në 3 forma. Secila prej këtyre formave do të veprohet për një lloj të caktuar duas. Pra nëse lutja është për xherim, kur ti kërkon Allah subhanahu wa taala diçka me këmbgulje,
me ngulm, edhe kërkon shumë prej Allahut subhanahu wa taala, atëherë për këto është një lloj i caktuar i ngritjes duarve. Nëse duaja është thjesht lutje e përgjithshme që ja bën Allahu subhanahu wa taala, lutje, dua që është një jetëna, atëherë kjo ka një formë të caktuar. Nëse duaja është istighfar, kërkimi i faljes, apo njësimi i Allahut subhanahu wa taala, edhe madhrimi i tij, edhe kjo ka një formë të caktuar. Krejt këto e sqaron Ibn Abbas radhiyallahu anhuma në etherin që transmetohet prej tij, edhe si fjalën e tina, edhe si fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë: "El-mas'alatu an tarfa'a yadayka hadwa min mankibayk aw nahwihima." Tot kur ti lutesh me lutje të përgjithshme, atëherë ngrit durt në nivel të supeve, ose përafërsisht aty. Do të afër supeve ose në nivel të supeve. Wal istighfar an tushira bi isba'in wahidin. Kurse kur kërkon falje, thot do të më ngrit një kësht. Wal ibtihal an tamudda yadayka jami'an. Kurse nëse lutja është ibtihal, pra çfarë më është lutje e madhe, do të thonë që vazhdimisht kërkon prej Allahut, do të është për një çështje madhore, atëherë thotë është më ngrit durt lart qiellit, do sa më lart. Në një transmetim tjetër Ibn Abbas e thotë hakadha al-ikhlas, yushiru bi isba'ihi allati talil ibham. Thotë kështu do të me njësu Allahun. Po kur thoj la ilaha illallah, thotë ngrit një gishtin tregues. Wa hadha ad-du'a fa rafa'a yadayhi hadwa mankibi. Kurse kur bën lutje, thotë do të më ngrit durt në nivel super. Wa hadha al-ibtihal. Pastaj ka kur të lut Allahun shumë diçka që Allah më ta plotsu një kërkesë, thot farafa yadayhi maddan, i ka ngrit shumë lart durt Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Këto atëherë i transmeton Abu Daudi edhe të tjerë. Dietari i njohur Bekr Abu Zeidi, Allahu e mëshiroft, kur e komenton këtë hadith thot: "Wa qad ja'at al-ahadithu min fi'li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mubayyinatan maqama kulli halatin min hadhihi as-sifat. Min hadhihi as-sifat thalatha. La annaha min ikhtilaf at-tanawwu." Thot hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë ardhur na sqarojnë dhe na shpjegojnë se secila prej këtyre gjendjeve e ka një formë të caktuar ngritjes duarve. Nuk do të më marr këto që ti je i lirë me zgjedh cilën do prej tyre. Mirë, po nëse e bën një lloj të duas, do të me vepru njërën për këtyre formave. Por nuk është kjo kundërshtim i shumë llojit që ti mundesh me zgjedh cilën do prej tyre me vepru. Wa bayanuha kalati, thotë shërimi i këtyre është si vjen më poshtë. El-maqamu al-awwal maqamu ad-du'a al-'am. Vendi i parë është kur ti ngrit durt për lutje të përgjithshme. Wa yusamma al-masala, thotë kjo quhet edhe lutje. Duaja, lutje që është një tëna. Wa yuqalu du'a, ose i thuhet lutje ose dua. Wa huwa raf'u al-yadayn ila al-mankibayn aw nahwihima damman lahumā basitan li butunihima nahwa as-samā' wa dhuhurihima ila al-ard. Wa in sha'a qanna'a bihima wajhahu wa dhuhuruhuma nahwa al-qibla. Tot kjo kur ti lut Allah subhanahu wa taala lutet përgjithshëm, thotë i ngrit durt, që është për na tregon Ibn Abbas në nivel të supeve të bashkuara. Po thotë duhet të jenë të bashkuara, jo kështu ndonjë. Janë të bashkuara, thotë shuplagat do të jenë ngritura ka qielli, kurse shpina e durve ka tokë. Thotë lejohet në këtë rast edhe me mbulu fytyrën, edhe shpina e duarve të jetë ka kibla. Po këto dy forma lejon, ose ngrit ka qielli, ose edhe në këtë formë ka fytyra, mirë po do të jenë të bashkuara. Thot wa hadhihi as-sifatu al-'ammatu li raf'i al-yadayn hala ad-du'a al-mutlaqa. Thot kjo është një formë e përgjithshme kur ti lutesh me dua të përgjithshme, pa kufizuar. Wa fi qunut al-witri, edhe në duan e kunutit, në vitër, ngrit durën në këtë formë. Wa fi al-istisqa, edhe kur bëhet lutja për me lshu shiun. Au fi mawatin raf'ihima as-sittati fi al-hajj, ose në 6 vendet që është e preferuar të lutesh kur je në haxh. Wa ghayr dhalika në vende tjera. Këto 6 vendet në haxh që është e preferuar më lut pra është në Arafat, në Muzdalife ose që quhet Mash'arul Haram, pasi që i gjun gurt të gjemra e vogla, të gjemrat e vogla dhe i mesëm, jo të i madhi, edhe kur je në kodrën e Safas edhe Marokës. Këto janë 6 vende pra ka ardhur sunet që është preferohet më ngrit durt edhe me lut Allahun edhe ngrit këtë formë.
El maqamu thani, thot vendi i dytë ose lloji i dytë është el istighfar, kërkimi i faljes. Wa yuqalu el ikhlas, ose thuhet sinqeriteti, po kur të njëson Allah subhanahu taala me ikhlas. Wa huwa rafu isba'in wahidatin wa hiya as-sababati min al-yad al-yumna. Thot këto do të më ngrit gishtin tregues të dorës djathtë. Wa hadhihi sifatu khassatun bi maqami adh-dhikri wa ad-du'a hal al-khutbati 'ala al-minbar. Kjo thot është formë e veçantë kur khatibi e mon hutbën, pra e mon ligjëratën në ditën e xumës gjatë hutbes është të preferuar pra që sa të njëson Allahun me ngrit gishtin ose sa të lut Allahun subhanahu. Pra khatibi gjatë hutbes nuk i ngrit durt, mirë po e ngrit gishtin në këtë formë dhe lut Allahun, por ashtu kur thot la ilaha illallah ose kur e madhron Allahun e kështu me radhë. Wa halet tashahhudi fi salah, edhe kur jena në tashahhud në namaz, pra është sunetit, gjatë tashahhudit me ngrit gishtin siç e dim. Wa halet dhikri wa tamjidi wal haylala kharij as-salah. Edhe jashtë namazit, dhe sa që ti e përmend Allahun, pra thu la ilaha illallah ose e madhron Allahun, pra lejohet me ngrit gishtin këtë formë, është e preferuar. El maqamu thalithu, vendi i tretë, ose forma e tretë thot, lloji i tretë el ibtihalu. Pa e që e tha ma lartë, kur ti e lutë Allahun me ngun për diçka, e shton kërkesën tonë, vazhdimisht do thot e tepron në kërkesën tonë. Libtihal thot wa huwa at-tadarru wal mubalaghatu fi al-mas'ala. Kur ti përgjirohesh Allahut edhe kërkon shumë prej Allahut një gjë. Wa yusamma aidan du'a al-rahab. Gjithashtu kjo quhet duaja frikës. Po kur ti je duke përjetuar në frikë, je të friksu prej dikujt, prej armikut ose dikujt. Wa sifatuhu raf'u al-yadayn maddan nahwa as-sama'i hatta tura 'ufrata ibtayhi. Forma e kësaj thotë është me ngrit durt lart në qiell, sa më shumë. Këtë formë. Thot sa derisa të shihen thot kjo barësia e nësqetullave. Ai bayaduhuma wa yuqalu fi wasfihi hatta yabdu 'adada, ose disa dietar kanë thonë derisa tjerë ti shohin pra këtë pjesën e mbrëmshme të krahut. Me ngrit durt në qiell. Ai yartafi'ani min al-mubalaghati fi ar-raf'. وهذه الصفة أخص من الصفتين السابقتين في المقام الأول والثاني. Sa kjo është forma e veçantë se sa dy të parat që i përmend. Pra bëhet në disa raste më të veçanta ose rrethana të veçanta. Cilat janë këto thot wa hiya khassatun fi hali shiddati wa rahbati ka hali al-jadbi wa nazilati bi tasallut al-adu wa nahwi dhalika min maqamat ar-rahb. Kjo bëhet në to raste të veçanta kur njerëz për shembull i ka kapluar fatësi e madhe, skamje e madhe, tonë është vështirësi e madhe, atër i ngritin edhe lusin Allah në këtë formë, që Allah mi a largu këtë vështirësi. Ose thot, kur i ka sulmu armiku, edhe ka armi a poshtu vendin e tyre, atër i ngritin durt edhe lusin Allah në këtë formë, që mi Allah mi mbrojt propi sherrit edhe të keqes të armiku, thot edhe në vendet tjera, sa që njerëz përjetojnë vështirësi të madhe, ose frikë të madhe. Pra këto janë format se si duhet ngritën durt gjatë duas. Pra e pam që janë 4 gjendje, ose janë 3 forma për 3 raste ose rrethana të caktuara. Secilën prej tyre duhet me dallu në formën se si ne lusim Allahun ose e madhrojmë Allahun e kështu me radhë. Inshallah për këtë temë do të flasim edhe në dersën e ardhshëm, pra tema vazhdon. Allah subhanahu wa taala prej tij vjen suksesi, Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.